dhe thënë, me një varforme në një zhurmë shumë të madhe. A ndërlidhet rasti Behramaj me këta mund ndërlidhet Zeka? Shiko, une kam një shqecim timin shumë të madh, që Pola Mbrojtse, avokat e të akuzuarve në Hagë, janë duke bën një punë tepër të dobtë. Dhe nuk mundet asnjë avokat ndërkombëtar të mbulojë minimalisht një avokat shqiptar. Për arsye se avokati shqiptar i një rrethonat, i një vendin, i një psikologjinë dëshmitarve, i një rranat të dëshmitarve, i një thonjet nën hun të dëshmitarit. Do me thonë, pa full heq dëshmitari, një avokat shqiptar mund të konstatoj para trupit gjykus edhe për mes mimikes se ky dëshmitar ashtë të rajt, ose nuk ashtë të rajt. Kjo ashtë me shumë rëndësi. Dhe unë të garantoj që po të kishtë Nasim Haradinaj, edhe Zoti Ngucati, një mbrojtje të mirë nuk ishin dënu. Sepse... Po, në rregull dhe unë në gjithë e kumë posë gabim. Po, për të dhamë mendimin tamë. Qëllimin e kanë me dënu njërë, s'ka si dhe ma shkollën e po. A banë unë me thonë mendimin tamë, se qëllimin e... Më falë, qëllimin edhe mu e kanë posë me mdënu. Edhe mu e kanë posë me mdënu. Milen, qëka thu për një vrasje që kanë bo sërpt? Po, tash po këtëm pejtë e mëndi. Një vrasje që kanë bo sërpt e po dënu e Cali Mustafa 26 vjetë. Na kena full që Samil Ushtokun e kanë dënu, pa e ditë kanë e ka vra. A tërpë se për thuvë avokat, a ta mund t'jem dëpë, a ma sështë që ishtë edhe dhe avokat. Dhe gjëmë rëqem t'i full, se ta një po... As kur e ka vra, as me qka e ka vra. As kush është personi. Falë, veç mështë i për... As kush është i vrani, po. Orber, mështë i përzim temat. Kam përvoj... Juristi diplomuar, po. Jo, vetëm ajo, po dy avokat mund të adin e të morrin me mendë qka do me thonë me qenë përkëthys 20 vite në gjykatat skandinavise me përnu me prokurore e me avokat matë njore, merë, do me thonë me konkret budale, merë një përvoj shumë të modhe. Problemi është që unë, para trupit gjykus të Euleksit, nuk këm folë për patriotizem. Heç, asë këmë thonë ju i një gjukatë kështu e ju kështu. Unë e veç këmë folë e këmë bon se këmë bon, e këmë bon se këmë bon. Apo këpëtojnë, unë për shembull, ndër tjera kam thonë që unë, si kur të disha që këtë dëshmitar ka qenë i mbrojtur, jo me folë me ta, për në 5 kilometra, unë si shaufrua fërtina. Si kur mbrojtja ta këshillon të Nasim Haradinin edhe Zotin Ngucati, që të thoshtë që këta njerëz nuk kanë pos asë informacionin minimal, që këto dosje janë të rëzikshme. Apo kuptan? Këta asë i kishin prejk me dorë, një, e dyta. Jumërë, ka qenë interes i publikut, e dima dhe që ka pos në të dosje. E, anë interes publikit, fajtë dhe mërë. Dhe ka nëreshe, o vëllë u qëtën ka gabuar atër që kanë zjera të dosjet, ka gabuar. Mendoni jo. A është kriju, Milen? Po tham ka gabu, po fullim, a petë për zjenë temat. Kushtrim, apo më shtak? Jam të full, po paqë më ndimin. A është kriju gjikota speciale me Selin Hogë për të mbrojt dëshmitarë? Qysh? A është kriju?